U shfaq në ekranin e madh të Times Square, zbulohet kush e surprizoi Kiara Titon. Pak ditë më parë, Kiara Titon mori një surprizë shumë të bukur dhe të veçantë, për të cilën moderatorja mezi priti ta ndante me të gjithë në rjetet sociale. Moderatorja njohur u shfaq në një billboard në sheshin qendror të New Yorkut, Times Square, dhe nuk mund të ishte më e lumtur se kaq. Teksa postoi videon kur ajo shfaqej në Times Square, Kiara falenderonte fansat për këtë surprizë. Kam njerëzit më të mirë në botë që më duan dhe më mbështesin në çdo hap. Sot në New York Times Square ju falenderoj nga zemra për këtë surprizë kaq të bukur. Nuk di si t'ju a shpërblej, shkruante Tito në postimin e saj. Video e postuar në Instagramin e moderatores ka marrë mira pëlqime dhe komente, por gjithë vëmendjen e mori ai partneri të saj, Luizelli. Vjera ta ka bërë, ka komentuar këngëtar i dashur për publikun që e shoqëron me një emoji që qesh, duke lënë të kuptohet se është shaka. Kiara dhe Luizi janë një nga çiftet më të dashur për publikun shqiptar. Fansat e tyre ishin mësuar që t'i shikonin në çdo moment kur ishin brenda shtëpisë së Big Brother VIP dhe tani duan që të dinë çdo gjë rreth tyre.